Kjo nuk është gjendje lufte mes qeverisë dhe biznesit. Kjo është gjendje lufte në organizmin e ekonomisë sonë që gërryhet prej 20 e kusur vitesh nga ky kancer që quhet informalitet. Dhe kjo do radikalizëm të plot. Penalitetet do të jenë absolutisht më të lartat që mund të ketë imagjinuar në fantazinë e vetë ai që vjedh. 5 milion lek të vjetra do të paguaj çdo pikë fundore shërbimi, shitje në pakicë, nëse kapet në kushtet e mosdhënies së kuponit tatimor. 100 milion lek të vjetra do paguaj çdo burim. Pra, për çdo inventar që rezulton i trukuar, janë 100 milion, 100.000 dollar. Dhe është vetëm një herë kjo mundësi. Herën e dytë, pastaj duhet paguani avokatët. Nuk keni më punë me ne.